garë nuk është thjesht një proces zgjedhor, është një test i rëndësishëm për rrugën europiane të Shqipërisë. Sot më shumë se kurrë ne kemi nevojë për stabilitet, për reforma që ecin përpara dhe për një leadership që di ta çojë vendin drejt BE-s. Partia Socialiste ka treguar se jo vetëm e ka nisur këtë rrugë, por ka edhe vizionin dhe forcën për ta përmbyllur me sukses. Kjo garë është për të ardhmen europiane të fëmijëve tanë dhe ne jemi gati ta fitojmë për Shqipërinë. Gara e brendshme në Partinë Socialiste është një sfidë serioze, sepse ne nuk garojmë thjesht për kandidatura, ne garojmë për besimin e njerëzve. Çdo votë e marr është një provë e lidhjes sonë me komunitetin, me aftësinë për të përfaqësuar dhe për të bërë diferencën. Kjo është një betejë për ide, për vizione dhe për përkushtim ndaj qytetarëve. Kush fiton më shumë vota tregon se ka dëgjuar, ka bindur dhe është gati të udhëheq me përgjegjësi. Dhe unë jam këtu për ta fituar këtë besim me punë dhe me zemër. Kundërshtarët tanë politik fatkeqësisht nuk ofrojnë më as alternativë, as besueshmëri, ata janë të zënë me luftë të brendshme dhe me retorik boshe, ndërkohë që qytetarët presin zgjidhje. Ne nuk përballemi me ide apo programe, përballemi me bllokim, me negativitet dhe me një mungesë totale vizioni. Ne jemi këtu për të ndërtuar, jo për të shkatruar. Dhe qytetarët e dinë mirë se kush ka punuar dhe kush thjesht ka folur. Kjo është arsyeja pse betejë jon është me të ardhmen dhe jo me të shkuarën. Unë si kandidate jam pozicionuar në rajonet 1, 2 edhe 3. Këto janë përbëjnë gjysmën e qytetit në fakt, janë rajone në të cilat ne kemi kryer një sër investimesh, ku janë përmirësuar ndjeshëm shërbimet, por padyshim kemi akoma shumë punë për të bërë, kështu që në këtë mandat do të kemi sfidë që të plotësojmë të gjithë infrastrukturën kudo që njerëzit banojnë, të përmirësojmë të gjitha objektet arsimore, padyshim të rrisim ndjeshëm nivelin e shërbimeve në të gjitha këto zona për të qenë atje ku qytetarët kanë nevojë dhe për përmbushur të gjitha kërkesat e tyre. Në fokus të veçantë është roli i gruas, i vajzave të reja dhe i të rinjve, në përgjithësi të cilët në Partinë Socialiste i shohim si forca e ideve dhe energjive të reja dhe burim ripërtritje për ta bërë Partinë Socialiste dhe qeverisjen tonë sa më afër qytetarëve dhe të rinjve që kanë në dorë të ardhmen e Shqipërisë, një të ardhme europiane. Për t'ju dhënë pasaportën e BE-s, na duhet jo thjesht një mandat i 4, por një mandat më i fortë se të 3 mandatet e para. Prandaj, kush e do pasaportën e BE-s, të votojë Edi Ramën dhe Partinë Socialiste, sepse askush tjetër nuk i pajis dot shqiptarët me pasaportën e BE-s brenda kësaj dekade. Prej disa vitesh punoj në shërbim të qytetarëve. Angazhimi im politik ka nisur me dëshirën për të sjellë ndryshim, jo nga larg, po nga afër, bashkë me njerëzit, sepse unë besoj ndryshimi ndodh kur je pranë tyre, me njerëzit për njerëzit.